Në çështjen numër 1 u ka dhënë të drejtë banorëve. Gjykata administrative e Vlorës hoqi bllokimin për pallatin shumëkatësh në zonën e ujit të ftohtë në qytetin Bregdetar. I nuk detyrohet më njëherë të largojë shiritin e sekuestros, kurse policia posto bllokun. Marrë në masë prej zonë të sigurit me kjesë faqë duke bezuar kërë e në veprime administrativë nga ashto subjekt e administratë të shtetë që përgojnë kërkuësit në gëzime që të pronstuin në objekt në tonë në vëndin e quaj ku i fto blonë në kralën me nukë pasu i gjeshme person të regjisti për të por. Gjithashtu gjukata u la 10 ditë ko banorve dhe avokatve të tyre të ndërtojnë pa din e themelit në lidhje me kundërshtimin e veprime të kryera deri tani nga institucionet të cituara në padi. Palët janë të detyruara të vënë në dispozicion të banorëve gjithë dokumentacionin e nevojshëm. Çështja u mor në shqyrtim pas kërkesës të banorëve të kompleksit JON, i cili prej së dielës u rrethua nga shiriti sekuestros dhe ruhet me posto blok policie. Të pranishëm në seanc ishin banorë e avokatët Maksim Haxhia dhe Kastriot Brahimuço. Ngjarje e cila është materializuar në rrethimin e objektit nga ana e postave të lumtur. Dhe nuk të nga do, si dhe të policisë së shtetit, dhe prive të administrative reale. Pak ditë më parë, policia e Vlorës në bashkëpunim me Inspektoratin Ndërtimor Urbanistik rrethoi objektin me shiritin mos kalo dhe për gjatë gjithë ditës, kalimi i familjarëve dhe hyrja në banesat të tyre lejohet vetëm me dokumente identifikimi. Shiriti nuk është hequr, por hyrja aktualisht është e lirë dhe mund të hyhet. Banor ka brënda sepse nga dritat e pallatit dhe të banesave rreth e përqark shihet që dritat janë ndezur dhe ka banor, por fatkeqësisht nuk na po na përgjigjet asnjë në citofon për të folur me ta. E rëndësishme është që nga sot këtu hyhet lirshmërisht pa pasur dokument identifikimi apo certifikat pronësie me vete.